Deri tani asnjë nga komentatorët apo analistët si në Tiranë ashtu edhe në Prishtinë nuk ka arritur të jap një përgjigje të saktë pyetjes se pse Edi Rama i fut kaq shumë hundët në punët e Kosovës. Çfarë realisht e shqetëson atë? Gërvërret e kryeministrit të Shqipërisë me Albin Kurtin, provokimet e një pasnjëshme, mungesa e një politese e respekti për Republikën e Kosovës ka acaruar shumë njerëz në Kosovë, ajsa në sondazhin e zhvilluar në RTV Duka Gjini më shumë se 88% e pjesëmarrësve fajsuan Edi Ramën për lëndimin që po i bën Kosovës. Dhe në të vërtetë ajo që po bën Rama prej disa kohë është që nga propozimi i një drafti për asociacionin e komunave serbe, deklaratat pa lidhje me Oso Kukon, diversioni i politikës Kosovës duke joshur Vjosa Osmanin, për të cilën s'ka lënë gjë pa thënë njerëzit e tij në media, nuk është gjë tjetër veçse një lëndim i rëndë i Kosovës nga Shqipëria. Madje mund të thuash se është një thikë pastër e rrotulluar në plagën e hapur pas trazirave në veriun e Kosovës. Për kryeministrin e Shqipërisë ka pasur më shumë se një këshill nga njerëz publik të Kosovës, duke nisur që nga Veton Surroi, i cili në një shkrim të tij inshtroi me qetësi dhe me argumente iden se një kryeministri i Shqipërisë duhet të qëndrojë në krah Kosovës e jo të përplaset me të në arenën ndërkombëtare. Objeksionet, kritikat apo edhe mendimet kundërshtuese palët leti bëjnë në takimet mbyllura, konferenca online apo sesione ku përplasen mendimet. Dhe mirë është që kontaktet të tilla të ketë sa më shumë. Konsultimet e diskutimet qeveritë e Tiranës dhe Prishtinës i kanë shumë të rralla se web konferencat që Partia Socialiste në Tiranë zhvillon me seksionet periferike apo trajnimet me AK-n e Recep Tayyip Erdoganit për forma edukimi. Në të vërtetë, gjithë ky hiperaktivitet i Edi Ramës për të bërë betejë politike me Albinin gjallë natyrshëm një mori pyetjesh se nën të fshihet një gjë krejt tjetër nga ajo që ne shohim publikisht. Nëse Rama kërkon që të konsultohet për samitin e tetorit, ka 3 muaj para, e nëse nuk i vjen Albin Kurti në Tiranë është Vjosa Osmani, Albini nuk erdhi as në samitin e BE-s me Ballkanin që u zhvillua ditorin e shkuar, pasi natyrisht nuk donte të prishte lajmin e Diramës se të ishte vet lajmin në deklaratat polemizuese me Aleksandr Vučićin. Albini bën lajm sepse ka një kauzë politike të qartë për të cilën ka vendosur që të mos bëj kompromis. Madje edhe me koston e përplasjes me kancelarit ndërkombëtare, gjë që në vetvete në fakt nuk është gjë e mirë. Por ky është Albini, ndërkaq që Edi Rama duket se ka një siklet të madh që endet si porda në përbrek në banaqet televizive të kryeqyteteve të Katundit Ballkanik. Sipas të gjitha gjasave, ai është në një siklet të madh që duket të pret së shpejti që nga hetimet e nivelit të lartë të SPAK-e deri tek skandalet që mund t'i shpërthejnë gjatë procesit me McGonigal në Washington e New York. Rama duket hapur që është në siklet, si çdo lider në këtë situatë bën lëvizje të dëshpëruara, duke u treguar hiperaktive, duke futur hundët në Kosovë. Të gjithë mbajnë mend Hashim Thaçin përpara se të arrestohej, rente studio nga Tirana në Prishtinë, e vërviste deklarata e sulme duke i çuditur të gjithë dhe duke i hapur se ishte në siklet, gjë që ndodhi. Pashtu mbajnë mend Sali Berishën që në vitin 96 tentoi të futej në politikën e Kosovës për të rrëzuar Ibrahim Rugovën e për ta zëvendësuar me Adem Demaçin. Ashtu edhe Rama kur ka 1000 punë në vendin e vet ku problemet janë shumë të mëdha që nga korrupsioni e mafia që godet barbarisht shumë pranë Tiranës, deficiti i tmerrshëm që po falimenton arkën e shtetit e të tjera i bën si lider global. Po çfarë fiton Shqipëria nga këto ecë jake, qoftë edhe elokuente, a la reality show? Asgjë. Asnjë prej këtyre takimeve nuk jep as buka, siguri dhe asgjë për njerëzit. Shqipëria nuk është as SBA, as Gjermania apo BE që me politikën e tyre globale rrisin tregjet e korporatave të tyre. Ne nuk prodhojmë asgjë. Edhe ato pak produkte bujqësore qeveria Edi Ramës i ka lënë në mëshirë të fatit, duke shkaktuar trauma të mëdha, siç ndodhi me prodhuesit e grurit këtë vit, të cilëve vjet u tha të rrisnin prodhimin kur ishte çmimi i lartë, e sot i ka lënë në mëshirë të fatit kur është ulur çmimi dhe fermerët janë në prag të falimentit. U duk një vit më parë kur u firmos marrëveshja e grurit me Rusinë dhe Ukrainën, sa i çmimi vjetshëm nuk do të rrinte në atë stad, madje marrëveshjen e sponsorizoi Kardashi i Ramës, Sultani Ankaras. Po Ministria e Bujqësisë nuk e çau kokën për të përgatitur bujqit se çmimi do t'ulej sërish. Kto bën një qeveri normalisht çdo ditë se pikrisht për këtë është zgjedhur. E Rama thytet me Albinin si Shaban Qosi i famshëm i Tiranës. Megjithatë ka edhe më shumë se një dëshirë për vëmendje. Edi Rama e di mirë nga këshilltarët e tij të huaj se Albin Kurti sipas të gjitha gjasave do të jetë varmisi i tij politik siç ka bërë me Hashim Thaçin. Një konflikt i mundshëm në veri të Kosovës, çka parashikohet nga të gjitha agjencitë inteligjente perëndimore, do ta polarizojë logjikshëm situatën. Si Kosova ashtu edhe Albin Kurti nuk është se janë të shqetësuar për këtë pikë, por nga ana tjetër edhe opinioni publik, i cili në shumicë është i gatshëm që të mos lëshojë asnjë cop tok nga veriu i Kosovës, të mos japin trepçën e të mos japin autonomi të zgjeruar për komunat e veriut. Te në këtë rezistencë natyrisht fiton ai që nuk thyet kollaj, por i qëndron deri në fund parimeve të veta. E këtu urrejtja ndaj Edi Ramës do të rritej si vulkan, jo vetëm në Kosovë treva, por edhe në Shqipëri. Albini do t'i mjaftojë
mjaftonte të përkrah këdo aktor politik në Shqipëri, atë linte ndonjë opozitëre të ngjashme. Me vetëvendosjen e Tirana do të ndizej në protesta, të cilët nuk do të përfundonin derisa ti tregonin vendin vëllait të Vučićit. Të e di shumë mirë Edi Rama, i cili në Prishtinë humbi 2 herë, mori refuzimin e kryeministrit të Kosovës dhe urrëtitjen e opinionit publik. Nuk mund ta ndihmoj as Vučić më nëse përdor kinse deklarata të ashpra ndaj mikut të vet nga Tirana. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.